Zoti Mustiu, çfarë impakti kishte të Tenishi në raportin e dinjitetit edhe në raportin e fitimit të më shumë të drejtave të Kosovës e Kosovarve në përgjithësi? Po, unë besoj që... Që e avancoj këtë, apo e problematizoj më shumë? Unë besoj që të Tenisa e ka ndërprej një jugoslavizm në Kosovë. E ka ndërprej. Jugoslavizimin e Kosovës. Besoni që në 81, në 80, kanë këndu kongë sërbisht në për konvikte, u koni një frym asesojt, kujtuhet një kongëtor sërb me tërvis 20.000 veti ka posë. Në stadion Zdravko Koçeliçi e Mon Manligji. Po, kreziu e kanë kënduar Zdravko Koçeliçi, po Zdravko Koçeliçin e kënduin edhe për Tiranë, zotë më ditë. Pra ndaj, Tenisha e kanë ndërprej një hamadhe. Më dhe cëjë se në një mënyrë e ka qirë që shqiptarëve që me Jugoslavi, po folë e fokët tash, një në arkiva. Me vdekje e titës, fillë kanë fillu e me morë kompetencat autonomijëve të Kosovës. Kua vaj vëdina satë? Barajin akon, kua? Kua janë pjesë tjera? Kua në Vajpazori, kua janë Tutini, kua janë krejt janë... Shka kanë ata satë? Pra e ka përshpejtuar? E ka përshpejtuar dhe ka pruhe qëkën. E ka pruhe, u që kërë vjen shumë më vonë, po më zëzë, po ju e sheni të ndërlidhës. Shembul, kush e ka parë me pikpyet tje këta, në për parasitit televizive? Në shtorë, më mirë Fatoni.